Djetë vetura janë dëmtuar në dy rrugë në Tetovë. Në përjetet sociale, lajmi është përhapur se në rrugën Boris Kidriq, shumë vetura u janë thyër pashtyrat, kurse disa veturave edhe dritaret. Lajmi është konfirmuar nga na e policisë të Tetovës, si pas dhe dënsit e sektorit të punëve të brendshme, dëmtimi veturave ka ndodhur në rrugën Marshall Tito dhe në rrugën Boris Kidriq. Dje në periudën pre orës 10.14 minuta dhe në orën 13.15 minuta, në sektorin për punë të brendshme në Tetov është të dë nëncuar dëmtimi i 10 veturave me targa të Tetovës prej të cilave të kanë qenë në rrugën Boris Kidriq dhe dy në rrugën Marshall Tito në Tetov. Në të vetura kanë qenë të thyera pasqyrat, kurse njërës i është thyër pasqyria dhe dritarja të këbashk u ndërsa njërës veturi është dëmtuar edhe një piese jashtë me veturës. Njëftoj zë dhënë si sektorit të punëve të brendshme në Tetovë, Marjan Josifovski. Të gjitha veturat e dëmtuara janë fotografuar, është të tuar rasti dhe punohet në zbardhjen e rastit. Nuk ka informacione se cili ishte motivi i dëmtimit të veturave dhe se a ka të dyshuar për këtë rast.